Sot është një seancë e veçantë sepse pjesa më e madhe e projekt ligjeve janë propozime që vinë nga deputetët e opozitës. Dhe natyrshëm që do të ishte e udhës që deputetët e opozitës të merrnin fjalën dhe të shpjegonin qëllimet për të cilat kanë marrë këto iniciativa ligjore. Në fakt, deputeti ligjvënien dhe propozimin për ligje ka detyrën e tij primare. Kjo pamje tregon që këtë punë nuk e keni marrë kurrë seriozisht. Fakti që nuk pranoni të prezantoni projekt ligje që keni propozuar vetë e përkeson marrëdhënien tuaj me njerëzit, sepse në fund fundit secili prej jush, kush më shumë e kush më pak, se ka dhe deputet që kanë ardhur me 364 vota në këtë sallë, e megjithatë keni detyrën që të ushtroni mandatin që u ka ngarkuar populli me përgjegjshmëri. Thirrja ime ndaj pjesës më të madhe të deputetëve që janë në krahun e djathtë kësaj salle. Ju lutem, mos u keq përdorni nga interesi dhe halli personal i një njeriu vetëm. Ky njeri e ka marrë peng Partinë Demokratike prej 33 vjetësh. Kjo që ndodh sot tu nuk ka të bëjë fare as me parlamentarizmin, as me kërkesat e opozitës, sepse me qenë se kërkoni komisione hetimore parlamentare, përse nuk mbledhni 28 firma dhe ta çoni ankesën tuaj në gjykatë kushtetuese? Ai kemi ezauruar ju të gjithë instrumentat ligjor për të shkuar në gjykatë kushtetuese. Apo keni harruar që gjykata kushtetuese ua ka rrëzuar kërkesat? Shkoni, çoni kërkesën në gjykatë kushtetuese. Dhe në rast se gjykata kushtetuese do të vendos që e ju është mohuar e drejta, jam plotësisht dakord. Por mos harroni asnjëherë që detyra e kuvendit është pikë pari zbatimi kushtetutës. Së dyti është zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. E pra, ne nuk i vëmë kurrë në dyshim vendimet e gjykatës kushtetuese. Na ka ngarkuar gjykata kushtetuese që të rishikojmë ligjin për komisionet hetimore. Prandaj është e rëndë që deputet imazhi i keq që ju doni të bëni kuvendit Shqipërisë. Shqipëria sot mbylli tetorin me 9 milion vizitor, turist, dhe ne presim që deri në 31 dhjetor Shqipëria të ketë plot 10 milion turist. Ai njeriu ka 33 vjet që është munduar të dëmtoj sa të ketë mundësi imazhin e Shqipërisë. Por të harroni ju se Shqipëria mund të kthehet më pas. Shqipëria e ka marrë vendimin e vetë, vetëm për para, nuk kthehet më mbrapa. Por pjekja juaj për të dëmtuar imazhin e Shqipërisë është një përpjekje dështuar. Prandaj, duke e përmbyllur, dua t'i kujtoj disa prej deputetve që u përfshin në akte të palishme. Vendosja e flagadanve, e lëndve kimike, në sallat të mbyllura dhe të hapura nëse doni, është një vepër penale. Dhe mos folti që shkoje i bëje presion, që shkoje i bëje presion ushtarakve për të firmoshur. Ti mos fol. Ti duhet jesh në bankën e të akuzuarve, por përfiton për shkak të parashkrimit. Ti që je përdorur për të bërë presion ushtarakve, ti je i fundit. Dhe natyrshëm që si të ka përdorur, vazhdon të përdorur, nuk flas për ty. Unë flas për deputet të ndershëm, të cilët sot po keq përdoren për hallin e atij dhe hallin tënd. Prandaj deputet, mos përdorni
lëndë kimike në sallën e kuvendit. Mos u përdorni mish për top për hallin e një personit vetëm. Faleminderit.